Tani mendoj që është periudha më delikate për të gjithë nxënësit që kanë përfunduar shkollën e mesme dhe ato dilemat se ku duhet të regjistrohen, nëse kanë vendosur ose jo, afatet e regjistrimet janë në fund të gushtit, por që nga tani kanë filluar edhe në disa universitetet aplikimet online. Për të kuptuar, fillimisht do e nisim sot me Universitetin Kirili Metodi, Blaze Konevski, filologjikun, me qenë se sot do kemi një linje direkte me kolegun tim Armen Mursi, i cili do zhvilloj një bisedë me shefin e katedrës të albanologjisë profesor Ismet Osmani, me cilin do flasim për regjistrimet e si vjetme, se cilat janë rrisit dhe çfarë pritet nga ky universitet. Armen, përshëndetje. Po, Aida, ashtu si që theksove, jemi pikrisht në Universitetin Kirili dhe Metodi, ku, si që dim, në fund të gushtit janë regjistrimet për të gjithë maturantët të cilët e kanë kryer shkollën e mesme dhe tani janë në hamendje se ku vallë të regjistrohen. Sigurisht, një prej mundësive është edhe këtu, pikrisht në katedrën e gjuhës dhe letërsisë Shqipe, katedrë kjo e parë ku ka shumë studentë, më thonë, shqiptar, i kanë ndjekë fillimisht këtu pra studimet në gjuhën Shqipe. Pra, do të flasim për regjistrimet, për programet studimore, kriteret të cilët duhet të i plotësojnë studentët, por të qenë pjesë, të më thonë, kësaj katedre, por sigurisht me profesorin dhe udhëheqësin e katedrës gjuhës dhe letërsisë Shqipe, zotri Ismet Osmanin, do të bëjmë edhe një krahasim, do të thonë, se si ka qenë, si kanë qenë studimet atëherë dhe si janë sot, do të thonë, na e përshkruan pak katedrën e gjuhës shqipe që nga fillimet. I nderuar, përshëndetje. Përshëndetje. Mund të, ashtu si që theksova, pak na e bësh një krahasim, një përshkrim, do të thonë, të katedrës së gjuhës shqipe që nga vitet e para deri më tani. Katedra e gjuhës dhe letërsisë shqipe daton që nga viti 1952 dhe bën përgatitjen e kuadrit, do të thënë pedagogëve të gjuhës dhe letërsisë, dhe më vonë ka filluar, do të thënë nga viti 2006-2007, ndoshta edhe më herët, ka filluar në përgatitjen e përkthyesve nga Shqipja në Maqedonisht, të thënë nga Maqedonishtja në Shqip, do të thënë anasjelltas. Katedra ka qenë një ndër institucionet e vetme në përgatitjen e kuadrit, domos mësues të gjuhës shqipe ose arsimtar të gjuhës shqipe në shkollat mesme, po edhe në shkolla 8 vjeçare të atëhershme, tani që i kemi 9 vjeçare, dhe vazhdon në përgatitjen e këtij kuadri në dy programe studimore në gjuhë dhe letërsi për pedagog dhe kuptohet edhe grupi i përkthimit ose programi studimor i përkthimit shqip maqedonisht dhe anasjelltas. Përveç këtyre programeve studimore në ciklin e parë, Katedra e Gjuhës dhe Letërsisë Shqipe ka dhe programe në ciklin e dytë, dhe më thënë në programin e ciklit të dytë në master, për gjuhë edhe letërsi, dhe programin e ciklit studimore, ciklit e tretë të doktoraturës, dhe më thënë të doktoratës, që kuptohet për gjuhë dhe për letërsi. Ciklit e tretë nga viti arshëm besoj do tjetë... Po, po, është vetëm se është i akredituar, është vendimi për akreditimin e këtyre programeve, më thënë edhe për gjuhë dhe për letërsi, dhe nga mesi shtatorit presim që të hapje dhe konkursi për regjistrimin e studentve në ciklin e tretë studimeve të doktoratës. Lasim tani për ciklin e parë, më thënë të gjithë ato nxënës që kanë mbaruar shkollën e mesme, tani janë dilemë se ku të regjistrohen. Mund pak na thuash rreth regjistrimit edhe vitin e kaluar. Siç e dim, vitin e kaluar nuk ka pas edhe shumë të interesuar pikrisht në katedrën e gjuhës shqipe këtu. Këtë vit prisni që numri të rritet? Po, shikoni, ju faleminderit njëherë që më jepni mundësinë që përmes televizionit tuaj të ftoj studentët, maturantët, të cilët e di që mundësitë për të zgjedhur janë të mëdha, dhe për të vendosur se çfarë do të punojnë të ardhmen janë të mëdha. Gjithatë si megjithatë si print në fillim i kisha ftuar që të vinë dhe të regjistrohen në Fakultetin e Filologjisë, Katedrën e Gjuhës dhe Letërsisë Shqipe, për arsye se është një grup shumë interesant. Do të thënë që do t'ju shërbej shkollave të mesme, sidomos për gjuhë dhe letërsi, dhe institucioneve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, sidomos për kthyesit. Do të thënë programi studimor për kthim nga shqip maqedonisht dhe anasjelltas, ku interesimi i institucioneve është i madh, megjithatë numri i vogël i përkthyesve dhe mos interesimi i maturantëve për t'u regjistruar në këtë
grup, sidomos në 5 vitet e fundit. Cilat janë shkaqet? Po tani, cilat janë shkaqet, të them se numri i madh i universiteteve në Maqedoni, e dyta në Maqedoninë e Veriut, e dyta është problem demografik, pastaj të rinjt që shkojnë udhëtojnë jashtë shtetit, dhe është një rregull e pashkruar që shumë të rinj vendosin në 2-3 programe studimore për të studiuar, domethënë në informatikë që është në motë tani, në fakultetin ekonomik dhe në fakultetin juridik, ndërsa këto grupet tjera si duket i lënë anash. Edhe kjo është, mendoj se kjo është edhe një problem që studentët zgjedhin të studiojnë edhe në universitetet tjera cilat i kemi këtu në Republikën e Maqedonisë Veriut. Mendojnë që këtë vit do të ketë në numër më të madh. Ne presim. Sa është numri, domethënë gjithsej që ne regjistrojmë. Mund të regjistrohen. Po për çdo vit, të thuash 10 vitet e fundit kemi hapur konkurs për 50 student të grupit studim programit studimor në gjuhë dhe letërsi dhe programit për kthim shqip maqedonisht dhe anasjelltës. Kuptohet numri i studentëve ka rënë në, pa them, në 3-4 vitet e fundit, mos them 5 vite, po 3-4 vitet e fundit, ka rënë dukshëm. Vitin e kaluar regjistruam dikun mbi 20 student, dhe si vjet presim që të rritet numri i studentëve, të rritet interesimi. Ne kemi bë këtu promovimin e katedrës në për shkollat të mesme, të gjitha shkollat e Shkupit, po edhe në shkollat e tjera. Interesimi ka qenë i mirë, të them, mos them i jashtëzakonshëm, me pyetjet e tyra, sikur jep shpresë se nxënësit maturantës, domos interesimi për të ardhur këtu do të jetë edhe i madh. Mund na thoni cilët janë ato kushtet, kriteret? Besoj janë të zakonshme si në universitetet. Si të gjitha universitetet në Republikën e Maqedonisë së Veriut, kuptohet provimet e maturës, diplomën, dëftesat prej vitit të parë, 2-3 dhe të katërt, provimin e maturës që e ka dhënë dhe kuptohet të dvi në fakultetin e filologjisë, administratën studentore këtu, jep dokumentacionin, por kuptohet para saj është bëhet edhe në drejt për drejt përmes internetit, dhe ta mund edhe përmes internetit që të paraqes interesimin e vetë për të regjistruar në fakultet. Mund dhe më herët të aplikoj për mes internetit, apo është fiks, në më thonë, afati është në fund të gusht? Po, janë datat e caktuara se kur studentët mund të paraqiten në fund të gushtit, më thonë data 29 dhe 30 gusht, janë që të sjelin dokumentacionin dhe kuptohet pas asaj të bëtë lista preliminare, para preliminare në para vendimit përfundimtar të pranimit të studentëve. Në cilat programe studimore më tepër ka qenë interesimi vitet e kaluara? Interesimi më i madh është kuptohet në grupin programi studimor gjuhë dhe letërsi shqiptare, sepse është më i madh në krahasim me grupin e përkthimit, sepse një numër i madh i studentëve, domethënë që vinë dhe interesohen për këtë, paraqesin mos interesim, sidomos mos njohjes së gjuhës maqedonase, por edhe probleme tjera cilat ata veti dinë, por ne u ofrojmë programet tona, u spjegojmë mirë qartë se çfarë nën kupton ky program studimor. Kuptohet edhe numri më i madh thash është në grupin e pedagogëve në programin studimor gjuhë dhe letërsi, sepse ata shohin interesimin më të mirë, domethënë shohin veten në arsim një pjesë e madhe studente, një pjesë tjetër të punojnë në përmjetet informacionit, në gazetari, një pjesë punon në përshpi botuse, si lektor, korektor dhe kështu me radhë. Dhe këto... Për punësim nuk është problem? Punësimi nuk është problem, shko, punësimi nuk është problem, vetëm interesimi, puna, angazhimi i tyre dhe aktivitetet e tyre që ta bëjnë ta mantë jetë një student i kompletuar dhe që të përgjigjet e tyrave pas diplomimit të përgjigjet e tyrave në institucionit ose puna ku do t'i jepet ose ku do të punësot. Sa i përket grupit për kthimit, interesimi është më i vogël. Vitin e kaluar kemi regjistruar një numër shumë më të vogël studentëve, domethënë 5 studentë që do të thotë se ka rënje të interesimit në dallim prej para 10 vitesh ku kishim një numër të madh studentëve. Domethënë mbushej tamam, plotësoi numri që në konkursin e parë. Nuk pritim në konkursin e dytë apo të tretë, interesimi ishte jashtëzakonisht. Ndodh kjo për shkak se edhe ato të cilët e kanë të kryer, domethënë programin studimor për gjuhë dhe letërsi,
ato e bëjnë edhe punën e përkthyesit. Është e mundshme, shikoj, është e mundshme për arsye se në bazë të lëndëve zgjedhore studenti, që mund të zgjedh, mund të merrë edhe lëndë nga grupi i përkthimit, nga programi studimor i përkthimit dhe nuk paraqet kurrë problemi sepse çdo gjë varësisht nga individi është pasion. Ai mund të kryej letë gjuhë dhe letërsin, po e ka edhe pasion përkthimin, sepse një gjuhë të huaja, një anglishtën, një edhe gjuhë të huaja, dhe pse të mos jetë edhe përkthyes. Pse të mos jetë, pse mos të luaj edhe rolin e përkthyes, apo pse mos punsohet edhe si përkthyes. Unë na përshkruan e pak tani edhe ciklin e dy studimeve, dhe sa është interesimi për të regjistruar në ciklin e dy. Në ciklin e dytë studimeve, të më thënë që jemi veç të akredituar dhe prej shtatorit, nga mesi shtatorit do të ketë edhe konkurs për pranimin e studentëve të rinë. Ciklin e dytë, programi studimor në gju dhe letërsi. Jo për herë të para. Jo, ne që moti është, të më thënë, ka një traditë gjatë në përgatitjen e studimeve në master, dhe interesimi është i madh, kuptohet i studentëve cilët, kjo është me dëshirë, që kanë dëshirë ti thellojnë një urit e tyre për gjuhën ose për letërsin, atë mirë se ardhur, ne i presim dhe kemi mentor të akredituar edhe për ciklin e, faktikisht për ciklin e tretë kemi mentor të akredituar, kështu që ne i presim studentët që të vinë dhe të regjistrojnë edhe në ciklin e dytë, por edhe në ciklin e tretë, ndjekin konkursin që të hapet nga mesi i shtatorit dhe i ftojmë që të regjistrojnë. Dhe për në fund një mesazh apo themi një thirrje për studentët që kanë pjesë, do të thënë, katedrës gjuhës dhe letërsisë në Universitetin Kirill dhe Metodi. Unë i ftoj gjithë ata cilët kanë dëshirë të studiojnë gjuhën, që kanë pasion letërsinë, se letërsia është një art ose duan fjalën magjike. Letë vinë, letë studiojnë, i presim, ka një kuadër jashtëzakonisht të përgatitur, një kështu hapësirë të mirë, ku fjala e studentit është në qendër të vëmendjes, pra ndaj i ftoj gjithë ata të cilët janë të interesuar të studiojnë gjuhën dhe letërsin, le të vinë në katedrën e gjuhës dhe letërsisë shqiptare në Shkup. Faleminderit. Gjithashtu, faleminderit edhe juve që më dhatë mundësin për të promovuar katedrën e gjuhës dhe letërsisë shqipe dhe për të njoftuar maturantët që ata të cilët ndoshta edhe akoma nuk kanë vendosur për të regjistruar në grupet apo programet studimore të cilët ata veti dëshirojnë. Ju faleminderit. Aida, kjo është biseda që e zhvilluam me udhëhecin pra e katedrës së gjuhës dhe letërsisë shqipe këtu pra në Universitetin Kirilli dhe Metodi, zotri Ismet Osmani, ku pra u folëm për përgjësi për programe studimore, për registrimin, më thonë që do tjetë pikrisht në gusht afati parë, ku të gjithë maturantët të sërët a kryrë pra shkollën e mesme kanë mundësi që të regjistrojnë dhe të jerë pjesë e katedrës së gjuhës dhe letërsisë shqipe këtu në Universitetin Kirilli dhe Metodi. Po, falemderoj Armen shumë, falemderoj gjithashtu edhe profesorin e nderuar, me qënëse ka qenë profesori im dhe ishte shumë knasi dhe emocioni veçan që të dëgjosh, dhe me thënë, prapë këshillat dhe fjalet e ti. Ndërko, bëjt të fala shumë dhe unë falemderoj shumë ty që ndave ko dhe na dhe këto informacione dhe për gjithë shikuesit, për gjithë ata që ende nuk kanë vendosur se ku të regjistrohen. Ditë mbarë.